Mëftinia e Shkodrës ka shtruar iftarin tradicional për mediat lokale dhe korrespondentët në qytetin e Shkodrës. Në një mbrëmje me smiç, mëftinia priti gazetarët në këtë iftar të përbashkët që vjen edhe si shenjë falënderimi për bashkëpunimet mes njëri tjetrit. Në emër të mëftinisë së Shkodrës, ju falenderoj për ndihmën në këtë iftar që organizohet thanks për përfaqësuesit dhe gazetarët e mediave audiovizive të Shkodrës. Simbolika e këtij iftari është padyshim me shef mirënjohje dhe falënderimi nga ana e institucionit tonë për lidhjet mediat, e cila për ne është pjesëtare e informimit të opinionit publik bashkë shqiptar dhe me tjerë për të gjitha realitetet e ndryshme shqiptarëve dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm, sepse ajo është edhe jehon në të gjitha vlerave shpirtërore, siç është edhe rasti i mujtë të shenjtë Ramazanit, në cilin e thelbin dhe esencin e ti, i bashkon dhe i harmonizon të gjithë njerëzit pa për jashtim. Edhe njëherë ju falënderit që jeni përgjigjur ftesës dhe ju uroj mbarësi dhe suksese në misionin tuaj fisnik mediatik. Iftari i mëftinisë së Shkodrës për mediat dhe korrespondentët është i përvitshëm. Gjatë këtij iftari u bisedua edhe për një bashkëpunim edhe më të mirë dhe shkëmbim eksperiencash me mëftininë e Shkodrës.